Rikthehemi sërish miq të dashur, tashmë jemi këtu në këndin e kuzhinës, një këndë i preferuar për mua dhe Florin, por besoj edhe për të gjithë ju sepse sugjerimi i ditës për sa i përket drekës sonë të shishme. Patjetër Fatma Rapa është me ne sot, blogere ushqimi në dietën kombë profesion dentiste, e cila nuk po gjen më kohë së fundi, por më na thoshte për blogun e saj. Ke qenë shumë e zonë Fatma? Po, po, tani jam fokusuar dentistrisë dhe profesionin që un kam harxhuar kohën më të madhe për të studiuar. Edhe... Por ama kjo nuk të pengon të puna që të gatuash për ditë dhe të kesh në mendje të paktën ato që ke pasur për ditë. Për veten time un kam kohë të gatuaj edhe të përgatis gjëra të reja për blogu, për të. S'ke kohë të bësh foto të bukura, e kuptova, e kuptova. Nëse ai edhe ishte fillim. Faleminderit. Nëse të kemi pas kaq kohësh në studio. Mirë se dhe vjen me produkte totalisht të shëndetshme, në ngjyrë të qelbërt, me produkte të cilat natyrisht na bëjnë mirë për shëndetin. Besoj kështu gatuan edhe në shtëpi. Po, Fatma? Për veten time po gjithmonë. Po, sepse ndoshta për ata që nuk e din, Fatma është vegane, nuk ka as mishin, as peshkun, as qumshtin, as vezën. Po sot do ka vendosur që të na jap një recetë vegetariane apo jo? Vetëm të shtem djathin se do të jashtem pak djathin, do të jashtem pak djathin i pak përshi e duhet. Me qënë se ju lash pa mishë të Fatma, të pak të puju ja pak djathin. Me gjitha të përpara se të kalim të krecetet dhe shumë që mirë që të vëmë në dispozicion lojën për gjithu që jeni duke pritur lojën me mesazhe. Për një super dhuratë nga Atom Computers do të jetë një shpërndarës wireless i cili do të ndihmojë shumë në shtëpinë tuaj për të shpërndar atë rrjetin kudo që ju doni në për shtëpi. Në cilin pol ndodhet Antarktida? Kjo është pyetja Flori, por që e ditë si çdo ditë tjetër, përgjigjja duhet dërguar vetëm tek dy numrat tanë në dispozicion që do t'i gjeni gjatë gjithë kohës të afishuar poshtë ekranit. 56666 ju që do të shkruani nga Shqipëria dhe 55099 për gjithë miqtan që na ndjekin nga Kosova dhe na shkruajnë përgjigjet e tyre të sakta, filloni më një herë tani të na jepni alternativën e duhur. Në polin e lindjes. Nuk quhet kjo. Mos e merrni të mirë qen. Ja, bërë shaka, nuk ka pol lindje, ka vetëm perëndimi. Fatma, kthehemi tek receta, çfarë do gatuajmë sot? Atëherë unë kam dy receta, e para njërë është salata, si përbërës kryesor kemi spinacin, dhe të shtoj marë, dhe të shtoj misër, dhe të shtoj molë jeshile, dhe të shtoj qep të kushe dhe si dressing dhe përdorim limon, dhe përdorim mjaltë dhe vaj ulliri. Super, një salat kjo e shëndeshme ku dominon ngjyra jeshile, për me gjitha dhe produkte tjera, për të cilat për vlerat hyrë do të flasim vetëm pas pak. Kjo për të hapur oreksin, pastaj me çfarë do të na ngopësh Fatma? Çfarë do bëjmë si mish, për mish, për pjatë të dytë? Pastaj do shtojmë përdorim orizin si kryesor, pastaj kemi do të shtojmë brokol, do të shtojmë asparagun, do të shtojmë gingerin, hudrën, finokun, edhe do të shtojmë pak djathë si për... Po mishi, mishi ku është? Si për bërë... Ska mishë? Jo, si zvëcuesi mishit, po përdorim asparagun. Shiko, mirë që... Shiona sparaku dhe mendo se po shiona mish. Mirë do ishte që mami imo sa shikon në këtë emisioni. Sot dhe të thoshe, që është kjo vajzë më që bënë gjellë pa mish? Nuk e konceptuar dhe shqiptare, po mos ke pak mish në gati. Me gjitha të, tjeti vesi si ushqesh, fillojmë nga puna. Dhe mund t'jemi shumë gata, Florit, të cilët na ndjekin nga ekrani dhe ndjekin po themi këtë lloj regjimi si të Fatmës, kështu që ne duhet mendojmë t'japim sugjerime për të gjithë pa përjashtim. Nisim një herë nga puna. Të nisim një herë me pjatën kryesore, meqense ajo do më pak kohë për do më shumë kohë për ta bërë. Si fillim, duhet të shtojmë thelpinë të hudhrës, si të skuqim në vajin. Pasi nxejmë vajin, unë mendova që të shtojmë vajin e kokosit sot, por mund të shtojmë dhe vaj ulliri si zvendësues, nuk ka problem. Po meqense sa kemi dhe vajin e kokosit. Ah, super. Patjetër. I shtojmë dhe pak vaj ulliri. Edhe pak vaj ulliri. Në qoftë se ke punë paralele, mirë do ishte ti bënim paralelisht për shkak të kohës, ndoshta nuk na del, kemi vetëm 18 minuta në dispozicion. Mendon se ja dal? Besoj se mbaren. Bogu shumë. Më trego pak për këtë tani, për këtë lloj pjate. A mund të jetojmë në ditë me kaq kalori sa marrim nga kjo lloj pjate dhe me këto vlera ushqyese që mund të marrim? Si vlera ushqyese janë maksimale që neve na nevojiten në një ditë për të marrë si vitamina, si antioksidantë, si mineralet, por unë mendoj se është dhe shumë e mjaftueshme për kalorike për një drenk, qëse e shoqëroni dhe sallatën dhe pjesën tjetër që unë do të përziej, domethënë. Mendoj se është më se mjaftueshme. Shumë mirë, nëse e thua ti, po të besoj. Po dhe për të tjerët besoj se është e mjaftueshme. Ti ke llogaritur kalorit. Besoj stomakun tënd në këtë lloj mënyre? Po, po. Unë nuk, do me thënë, pjesa ime me madhe ditës, në që se unë hanje drekë të mjaftueshme si kjo me dy pjata, nuk e kam më problem pas taj... Dukesh. Pisha. Edhe tjetër, përveç hudrës, në fillim që të skuqe, do të shtem dhe pak gjingjer.
duke ditur vetit anti-inflamatorit të gingerit. Dhe gingeri kështu është i vlerështuar në pjatën tonë. Pa. Edhe jep edhe pak atë djeksin që ne kemi shumë qef. Ne, shumica njerëz e kanë kante, pa. Për të hedhë aromën e veçantë, apo jo? Aromë, pa. Unë do t'i hedhë pak, për arsye se jesh dhe kush e preferon që t'i stërim sa më shumë gingere. E, tala, mirë. Pas i kemi hedhur, pas i kemi shtuar këto, do t'i hedhim dhe pak finok, që të skuqen të gjitha bashk, në fillim. Imagino se qëfar, jam kurios dhe di aromën që do t'marë, se ka gjitha këto produktet me aromat të ndryshme. Të gjitha, pa, përgjerja, pa. Themi ne që vuajnë këta vegetarianët dhe këta veganët. Vetëm ishin thanë, dhe pa të gjithë mirët e botës i ka në pjatë. Gjithë mirët, pa. E vërtet është. Në përgjithësi, i matë kalorit, i e fiksuar në të drejtë? Jam, e fiksuar, jam. Dhe më thënë, e logaritë, dhe më thënë, kalorajën tim ditor, në basë të peshës time trupore dhe në basë të gjatësis. Dhe pas taj... Paralelisht, Fatma, duke folur, duke vepruar. E shtem edhe finokun. I matë, po thua. Po, po. Do më thënë, i peshon kur thua i matë? I peshon apo matë edhe vlerët kalorike për shëtile? I matë, duke qenë se unë mere me studimin e kalorive të produkteve të ndryshme, do më thënë, mundohem që t'i bëjt të gjitha paralelisht, nuk ka nevoj që t'i masën me peshore ose këshu, tani jam mësuar me peshore. I matë edhe me sërë, besaj. Ishtem dhe pak qep të njoma. Tani, me qenë se ti i matë edhe meresh me këtë studimin, për shumë, sa asasi kalorish ka nevoj po themi një trup mesatarë, ose marim rastin tim konkret. Një person për 93 kg, sa kalori duhet të marrë? Dhe kështu bëjnë logaritë ata që në ndjekin nga shtëpia? Unë, për shembull, për veten time, metabolizmin bazale kam diku te 5400 kalori. Që i shpenzon trupi im për të... Trupi jo të ka nevoj për 5400 kalori në ditë? Po, i shpenzon, po sepse trupi nuk mund të marrë është, sepse ka shumë procese... Metabolizmi bazal për të përgjith për qarkullimin e gjakut. Sikur merresh me wrestling, me catch ose me box, dhe më dhe u dashkan shumë kalori për të... Pasi skuqim këto, i edhim pak salcën e soje, që këto të marrin aromë. Shohim që kanë marrë një ngjyrë të bukur edhe hudra edhe gingeri. Po. Dhe, po të thoje Fatma, 5400 kalori, dhe sa duhet të... Sa hargjon ndërko? Do me thënë, 5400 kalori i duhet trupit tim, në kështetë spinachin, po. Pa u marrë me asin sport? Po, që të bëj proceset e ti bazali, sepse trupi i kanë është... Mos do 54, se mos bëjmë ato, 5400 janë shumë. Jo, duke pak si shumë. 5400, ja, jo. Bravo. Se zakonisht onë duhet 1500-2000 kalori në ditë, përsa i përket dieta vushimore. Duhet të marrë neve, shtojmë spinachin, edhe brokolin të zjem një kosisht, do me hënë këto. Ndërko mollën do të apërdorim këto, po të kërëcita të të? Kemi të eksalata. Do të aqërojmë mollën të përfitojmë pak nga koha sa të duhet? Dhe ndërko, lezëm disa informacione shumë interesante për produkti që të përdorim sot. Ja nisim nga pak nga spinaqi, pastaj me arra dhe mollën e shilës. Spinaqi është në dispozicion gjatë gjithë vitit. Veçanërisht gjatë dimrit mund të përgatisim si salatë, por edhe në ushqim kryesor. Është burimi i shkëlqyshëm i fibrave të tretshme, prandaj është një mirëse që ushqimet ta përdorim sa më shumë në receta të ndryshme. Ndërkohë, arrat përmbajnë thotë sasi të konsiderueshme të acideve yndyror omega-3, këtë e dinë të gjithë. Tre studime thotë tregojnë se përmirëson shëndetin e përgjithshëm dhe ulën rrezikun e sëmundjeve të zemrës dhe ato kardiovaskulare. Pra, arra na ndihmon shumë fal omega-3-shit për eliminimin e këtyre lloj sëmundjeve. Dhe mollët e shilës thotë mund të jenë njësoj të shëndetshme me mollët e kuqe, por shija e tyre është pak e zmajoshe. Pra, këtë nuk e di unë, që kanë pas kanë pothuajse të njëjtët të njëjtat vlera ushqyese, por thjesht ndryshon ka ngjyra dhe shija. Po. Se zakonisht mollën e shilës ne e marrim e përdorim për të dobësuar, për të thënë që është më e mirë na dobëson, por që nga praktikisht e njëjta. Na gënjen pra, me sa duket nga shija e afërt që ka. I hedhim pak ujë. Dhe ajo që është e rëndësishme duhet që mos të heqim lëkurën, sepse vlerat më të mëdha janë në lëkurë. Te molla e shile? Përveçse edhe në brëndësi. Unë jam që lëkurën. Ti e dohe me lëkurë? Po, e mira ishte me lëkurë. Me lëkurë. Oke, këto pa lëkurë i lëmi haflori, bëjmë një pjesë litër me lëkurë. Kurani dhe të molla e shile ajni me gjithë lëkurë për të marrë dy fishën e vlerave. Molla e shile ndimon në procesin e pastrimit dhe mban mëlçim të shëndetshme dhe të mbrojtur. Tani ka shumë teori se shumica thonë që lëkura mban toksinat më të mëdha.
Tani ka shumë teori, por ne po flasim për atë praktikisht për mollën e pastër, të pasprëkatur, mollën origjinale bio. Do ta pres në feta se të duhet? Të pret në feta të holla, po. Tani, te kjo pasi kemi shtuar siç e tham hudrën gingerin që janë skuqur në vaj liri dhe në vaj kokosi, ne kemi shtuar salcën e sojës për të përzier gjitha bashk, shtojmë pak brokoli, shtova asparagun, një bishtë asparag, do të shtoj edhe pak spinaq, duke qenë se spinaqi tretet më shpejt. Këto i lëmë të zihen pak, diku te 5 minuta që të zihet brokoli, duke qenë se nuk e kemi zier paraprakisht. Pasi të përfundoj gjithë ky procesi, do shtojmë orizin që e kemi përgatitur më përpara. Orizin e kemi shtuar, varet nga sasia, sepse unë këtu kam bërë thjesht për një racion ose për një person. Mund të i hedhim gjysë gote, kam hedhur diku te gjysmë gote oriz. Kaq, një person, po. Kaq, lori të ngopë? Ha? Mjaftueshëm. Unë për të marrë kaloritë të bukura. Unë dua dy ujë një oriz, nuk e di se sa është aty. Këtu është gjysë orizi, gjysë gote uji. Bukur shumë. Ndërkohë shohim që ka filluar të zihej gatimi jon, edhe do të fillojmë me procesin, do të vijojmë me procesin e përgatitjes së ndoshta të sallatës. Pasi e lëmë të që të zjej, dhe më thënë që brokoli dhjo diku të 6 minuta që të bëhet. Pasi e shohim që ka zjerë brokoli, hedhim për sëri spinaq. Do t'jedhim pjesën tjetër të mbetur spinaq. Po, të mbetur. Shtem dhe orizin, i përzijem të gjitha bashk, pastaj dhe me pak misër, duke qenë se misrin e kemi marë të... e kemi të gatshëm, nuk ka nevojë që unë ta hedh në zjerje tani, mund ta shtem direkt në fund të pjatës. Patjetër. Ka shmollë, është mjaftueshëm? Po, është mjaftueshëm. Gjysmë kokre. Apo do më shumë? Jo, jo, është mjaftueshëm. Për një sallatë është më se mjaftueshëm. Keni parasysh që spinaqi firon shumë, kështu që mos u gënjeni nga masa mbasi e keni lar, mirë është të ketë shumë sepse kur ta hidhni tigan do ngelet thjesht një grusht ose dy gishtë spinaqi. Për fillimin e përgatitjen e sallatës, për bërësin kryesor do përdorim për sëri spinaqin. Pa tjetër, ku të shkojmë në pas spinaqin. Pra kemi spinaq edhe të zirë, edhe të pazirë? Edhe të pazirë. Këto mund të përdorim direkt për duke qënë se, si që thamë, kur pavarësi se zirë ja eliminon disa toksina, por edhe të marrë është kështu të pa përgatitur, është akoma më mirë. Tamam, tamam, mirë dhe ishte që ne ta konsumonim kështu spinaqin në formën e tiri naturale. Nëse i bëjmë një dressing të mirë, kam përshtypjen që mund ta konsumojmë. Se ndryshe vetëm me vaj ose me kripë. Qëse do të thënë spinaqi i flet vogël ose baby spinaq? Spinaq është më se mjaftueshme, besoj se ka nevojë që mund ta konsumoj kushdo. Ndërkohë i shtojmë arrat. Arrat. Që gjithashtu besoj ti përfshin në dietën tënde ditore, sepse gjitha frutat e thata janë të rëndësishme për ato yndyrnat e mira që ka nevojë trupi ynë. Gjithmonë frutat e thata, mos do marrësh arën një ditë, do të shtesh diçka tjetër, kështu që mund ta alternojmë. Mund ta alternojmë. I shtem 3 lugara është më se mjaftueshme, mendoj. Të salatën në do të haja me qef, po këtë të pjesën tjetër nuk do ndjesh e i ngopur. Do të haja me qef, po do ndjesh e i pangopur. Po në fakt sekreti shpesher ky është nga specialistët, të qohesh nga trueza i pangopur. Po, jo, duhet, ideja është të marrës fibra që të stomaku të ngopet me idenë, do më thënë që mështë të kërkoj të ngopet me gjërat të mira dhe që të japim fryrë, jo... Fryrë artificiale, do shta? Jo, kështu, do me thënë që ti ndihesh, thjesht të ka rënduar në stomak, sepse ke ngrënë shumë kalori. Ti të marrësh pak kalori dhe shumë fibra, që dhe stomaku të kuptoj që nuk ka më nevoj, nuk ka më vend në stomak për të vendosër diçka tjetër. Së duhet të ngopim pepsi, pra. Thjesht stomakun, në këtë rast. Pas e i shtuam dhe arët, në shtoj mollët e jeshile. Bashk me lëkur, bashk me lëkur. Të salatën në qofë se shkon një restoran të ashesin në 8.000 lek. Nërko po të bësh në shpi, ka një kosto prej jo më shumë se 2.000 lek është të vjetër. Po, në që se i ke gjitha në shpi, dhe më thënë që mund të i ke përdojrë. Për t'i bjerë ke edhe ato në shpi, nuk është se do t'i falit. Po që mund t'i gjithmonë, nuk është se mund t'i përdojrë shumë herë. Dhe na duken në njerë këto recetat shumë të sofistikuara, Fatma saj që na duken të komplikuara për të bërë në shpi dhe i shiojmë më letë në restorant, për në fakt, thjesht? Thjesht duan pako edhe t'i kesh shumë ingredient t'i kesh në shpi, se nuk është të thënë, për shumë dhe kjo receta që bëra unë sot, nuk është të thënë që t'a bësh fix brokoli asparag, qëfar t'i kesh në shpi, për shumë, mund t'i shtosh
Diçka tjetër, mund të shtesh pak kungull, mund të shtesh pak... Pak filet dhe pulle ka vërtis pak me vajolinë një gjanë. Edhe e shtonë bashkë me brokoll të zirë. Rushi thatë është kush pa e thamë? Kjo është baronica e kuqe. Është baronica e kuqe, se thashë rushi thatë ka që kuqë më duke në rusha. Baronica e kuqe, tjetër mund të shtem pak qep të kuqe. E mira është, më mirë të përdojmë qep në kuqe se sa qepër në barë, duke qënë se thënë që vlerat antioksidante i ka pak më të larta krasua me qep në barë. Dhe me që jemi të ka antioksidantës, për shumëll, boronica i ka gjithmonë me tepritës. Antioksidantët dhe fito ushqyësi që gjendet të boronica e kuqe ka një ndikim të jashtë zakonshëm në shëndetin e njeriu. Kjo frytë përmban substanta që parandalojnë sëmundjet kardiovaskulare dhe formimin e kolesterolit të keq në zemër dhe enët e gjakut. Në racion, një racion boronica të kuqe jep 24% të dozës ditore të vitaminës C dhe vitaminës E. Kështu që përpiquni që boronicën gjithmonë të jetë prezente qoftë në sallatë, po qoftë edhe një grush mund ta konsumoni gjatë ditës. Dhe sigurisht kemi dhe misrin, vlerat e të cilit unë do doja t'i vija në dukje, duke qenë se do ta kemi pjesë të recetës sonë, në rastin konkret e kemi të gatshëm, pra nuk kërkon atë procesin e zjerjes, por misri ka cilësi të shkëlqyera, të cilat ruajnë shëndetin e të gjithëve ne. Duke nisur nga parandalimi i defekteve nervore gjatë lindjes së foshnjëve, parandalimi i problemeve të zemrës, uljen e tensionit të lartë të gjakut dhe kontrolimin e diabetit. Njerëzit të cilët kanë nivel të lartë të tensionit të gjakut dhe kontrolimit të diabetit, sigurisht edhe ata të sheqerit në gjak, që i bie pjesa e diabetikve, duhet të konsumojnë misër sa më shumë të jetë e mundur. Madje në dekadat e fundit, numri njerëzve që vuajnë nga diabeti është rritur dukshëm, të gjithë e dim këtë në bazë të statistikave, dhe futja e frutave dhe perimeve në ushqim, përfshirë edhe misrin, i reduktojnë shenjat e diabetit. Mbajni mend mirë këtë, sepse ndoshta është një detaj i vogël, por që të mirën në shëndetin tuaj mund t'ja ndjeni në kohë. Kështu që ajo që ndodh, këto fitokimikate rregullojnë çlirimin e insulinës dhe absorbimin në trup, gjë që ndihmon pacientët me diabet në rregullimin e rënjeve, pra që pëson trupi. Ka ardhur momenti që t'hedhim orizin në fakt, apo? Ka ardhur momenti që të shtem dhe pak spinaqin që na ka ngelur. Do t'i shtem dhe orizin, duke qenë se ta lëm pak, mos ta skuqim shumë, do me thënë, spinaqin. Pra kemi tre proceset të ndryshme të spinaqit. Një është shumë i zirë, apo jo, i pari. Pa, i pari. Kemi salatin që e bëmi spinaq të pas zirë fare, dhe këtë të fundit do t'a lëm pak më pak? Pak, e lëm pak fare, i shtem orizin dhe pas ta e zgatit. Super, pra në më pak se 10 minuta, në qëfë se do të kishim të gjithë për bërësit, në qëfë se do filloni nga hudra, nga gjingjeri, nga spinaqi, nga brokoli, nga sparagu, nga salca e sojës, dhe nga orizi i parazirë, do të kishim gati në tavolinë tonë për 10 minuta. Edhe që ishim për parandalim në sëmundit, dieta vegane është një nga parandalësit kryesor të sëmundjeve të trashgushme, që janë kardiovaskulare ose diabeti mellitus që Qëse e kam familjarit e tu ti nuk mund të shmangesh, ti thjesht mund të shtysh afatin që mund të zëri, që mund të fillojnë shenjat e diabetit, ose të sëmundjeve kardiovaskulare. Por ama nuk mund të shmangesh dhe të? Nuk mund të shmangesh. Nëse është të rrëshmueshme? Ti thjesht ty në kohën që ti mund të fillojnë shenjat kryesore të diabetit. Ndërkohë ne po gatuajmë, kemi kaluar pjesën më të madhe të procesit. Pasi kemi bërë gjithë këtë, ne shtojmë orizin, që e kemi zier paraprakisht, dhe jemi drejt momentit final. Ndërkohë ju mish vazhdoni të dërgoni mesazhe për pyetjen në cilin pol ndodhet Antarktida. Sigurisht është 56666 numri për gjithë ata që dërgojnë mesazhet nga Shqipëria dhe 55099 ju që shkruani. Nga Kosova kemi nisur që në startin ku nisëm të gatuajmë mundësinë tuaj për të na dhënë përgjigjen e saktë. Ndërkohë vazhdoni se keni ende minuta në dispozicion për këtë pyetje kaq të thjeshtë dhe dhurata do të jetë pikërisht kjo. Një shpërndarës wireless-i në të gjithë shtëpinë tuaj e mundësuar si çdo ditë tjetër nga ato momenti që ta fikim këtë, duke qenë se të gjitha janë gati. E largojmë nga zjarri dhe lëmë të pushojë pak. Ndërkohë me sallatën kemi mbaruar? Me sallatën pasi shtova spinaqin, mollën jeshile, boronicat, arrat edhe qepën e kuqe, është momenti që unë të përgatis dressing dhe është gati. Këtu më qëndro pak tani se duhet ta kuptojmë këtë se si do ta përgatisësh. Për dressing do shtrydh limonin, do të shtoj limon, do të shtoj pak mjalt edhe vaj ylliri. Bukur. Okej. Shtrysën e limonit e ke aty, mund ta përdorosh? Mund ta përdor. Të shohim se si do ta përgatisë Fatma, ka në shumicën e rasteve ky lloj dressingu duhet bëhet kështu kremoz, duhet ja hedhim vajin e ullirit avash avash dhe duhet ta rrajmë. Dërkohë duhet të nxitojmë pak, kemi vetëm 2 minuta në dispozicion Fatma për ta përfunduar. Okej. Kam përshtypjen se është më se mjaftueshme.
për ta mbaruar këtë proces. Pra, as gjysmë kohë kre, pak më pak lëng shfrytzuar një lugë mjalt. Një lugë mjalt, i henën vaj ylliri, po. Vaj ylliri deri e përzihet mirë mish edhe mjalti të kondensohet me këto të bashkohen të gjitha. Shmëse mjaftuan vaj ylliri. Pjata tjetër është gati, thjesht do ta servirim edhe do t'i shtojmë pak djathë të grirë sipër. Po. Parmezan ose grana, kë preferoni juve. T'i shtojmë edhe pak erëza të freskëta dhe është gati. Kemi këtu majdanoze, no? Që shumë po marrë po pres pak majdanoz. Pak të duhet majdanoz? Po, pak. Do t'a presam të duhet disa... Jo, e presun, s'ka problem. Okej. Okay. Kaq apo do më shumë? Po, jo, kaq, është më shumë. Më pëlqejnë koloret e këtyre pjatave, ku në bazë është ngjyra e gjelbërt. Ka Flori, do të duket shumë. Ja, pa e ha pak në pjatë. Ja dhe majdanozi, që sugjerohet në çdo gatim, sepse... Dressing e kemi gati, do t'ja shtojmë salatës. Një kombinimi të thartës me të ëmblën, po. Dhe jemi gati pothuajse, na ka ngelur vetëm djathi i cili është sipas dëshirës. E shtojmë dhe pak para sesami salatës. Ja dhe djathin. Edhe djathin. Në të shtemë kështu copat vogla. Copat vogla. Ndërkohë ju të dashur miqë, faleminderit shumë që qëndruat me ne gjatë gjithë këtij minutazhi për sa i përket gatimit ditës sot. Ne vazhdojmë të qëndronim me misionin në shtëpinë tonë, duke qenë se vetëm pas pak ne do të kemi 5 receta me moll, do të shikoni se si përgatiten ato dhe se sa të vlefshme janë nga ana e nutricionit. Do të jetë Matina Çobo, nutricioniste, e cila do t'ju japë sqarimin për secilin prej receptave. Ndërkohë Fatma i ka mbaruar të dy. I ka përfunduar me sukses të lëfshin duart. Fatma, për të sugjerim shumë të veçantë, Flori të bëfshin mirë, se ti drejtoj ty aty përpara. Ne miqtë dashur, shkëputemi për pak çaste në publicitet dhe rikthehemi sërish me misionin në shtëpinë tonë.